أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم يدريم دريمة يتكوين بتم الله عز وجل صلوات وسلامة يدرق محمد عليه الصلاة والسلام باشد انشير عز وجل وعلى چهمتا بفاميل نتي me shokët e ti sinqer besnik dhe me gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndërua vëzë dhe motër e mi në siklin e ligjëratave një porosi profetike për ty. Jemi në porosin e radhës ku kemi mbetur të flasmi rrëth një porosi e madhështore cila kishte të bëj apo ka të bëj me tre gjera shkatruse për të cilat kemi folur dhe tre gjera shpëtuse për të cilat jemi duke folur. Jemi në vazhdimësin e kësaj porosie madhështore ku pejgamberi selam më tha ndërkohë thalathun munajjiyat, tre gjëra janë shpëtimtare, kuptohet në dunjë dhe ahiret. El-adlu fil ghadabi war rida. Drejtësia kur je i hidhrum, kur je nervoz, edhe drejtësia kur je i kënaqur dhe kur je i qetë. Për këtë pjesë hadithi dhe këtë porosi folëm. Porosia e radhës është në këtë porosi والقصد في الفقر والغنى ماتوريا مساتاريا ثوتنا شبنزيمه سيكوريه يوارفور اذا سيكوريه باسانيك سلسيه الدوت برا تش بن بسيمتارين اذا بسيمتارين تيتي شبطوار بوتن هيدر اوشت تش تيتي ماتور ن هارجيمه تشوف كوروش يوارفور بور اذا كوروش يباسور غاسا اسلامي اوردرون تشناتيمي mesatar, kemi të matur në harxhime. Për të syë Allahu kur të cek cilësitë e njerëzve të devotshëm, thot: "Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama." Besimtar dhe robë zgjedhur të Allahut azza wa jalla ata që kur shpenzojnë, as se teprojnë, as nuk lojnë mangu, s'bohen kopracë. Mirë po janë mesatar mes kësaj çështje. Wala tubadhir tabdhira, dhe mos shpërdoro jashtë mase. Inel mubadhirina kanu ikhwan ash-shayatin, gasa ata të cilët shpërdorojnë janë vëllezër të shejtanit të mallkuar, Allahu na ruaj. Për këtë arsye, në këtë rast, në këtë hadith bën pjesë mesatarja, maturia dhe në varfëri. Se njeriu edhe kur është i varfur, nuk tregohet koprac, e jep ato, e harxhon ato që e posedon dhe e ka. Pra nuk e shtrëngon dhe nuk bëhet koprac, do thot duke e rëndu vetën edhe familjen me koprasi, por as nuk harxhon jashtë mase, por e bën gjëra të tillë me maturi. Thot Allahu Azza wa Jall në surën Isra 29: "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wa la tabsutha kull al-bast fatakhudha maluman mahsura." Mos u bëj dorëshpërngus o musliman, as koprac, as mos u bëj dorëshpëruar, lëshuar në shpenzime ose të pro, e të mbetës pasaj duke qërtu vetën edhe duke mjeru vetën. Andaj, edhe ai cili është i pasur, pro pasuria ati nuk bën me quqë me shpërdoru një gjithë të tilë, nga se dhe thot shpesher dim që pasuria dhe thot dinë më bën shkak edhe sebeb kryesor që shumë njëz me lejthit nga rruga e Zotit Gjelle Uala. Por të syje, besimtare dhe thot është ai cili është mesatar, do thotë, dhe është i matur në harxhime, sikur do thotë sikur është në, do thotë, në varfëri, po ashtu edhe në pasuri. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra, na jep me tregu që muslimani është i matur në çdo situatë, në çdo gjendje, dhe nuk është ai i cili do thotë ankohet me kërkim lëmoshës nga frika se mos po vdes nga varfëria, por edhe kur ka pasuri, është i matur në shpenzime, dhe thot besimtari dhe besimtare ja. Transmetohet thuhet se Isa alayhis salam i ka thonë, do thot havarijunëve e shokëve tij të zgjedhur, që këto e ka shënu, do thot, apogjinë në librin Tarikh Dimashk të autorit Ibn Asakir, do thot thënja pranësisht 20.125, thot oju shokët e mi, njeriu në këtë dunjë është krijuar në katër gjendje. Në tri prej tyre është i bindur i sigurt, ndërsa në të katërt ai mendon vazhdimisht keq për Zotin e vet. Ka frikë se Allahu do ta zhgënjejë atë. Thotë çështja e parë, pozita e parë e krijimit të tij, është krijimi i tij në barkun e nënës, ku kriju fazë pas faze, në tre errësira: errësira e barkut, errësira e mitrës dhe errësira
e mbështjellësit të embrionit, që quhet në gjuhën mjekësore placentas. Atje në arsirin e thellë të barkut në nësti, ja dërgon Allahu rizkun. E kur të dal nga arsira barkut u shjet me çumt, saqë asnjë hap nuk e bën, do thot pa atë çumç. Do thot bire as nuk ec për ta thidh gjinin e nanës, as nuk e merr dorën me dorën e tij, as nuk lodhe për të. Por i jepet çumçi me plot dashuri dhe respekt nga nëna e tij. Derisa ti forson këmbët, i forson gjaku e mishi. Pastaj kur e le çumçin, ka lënë në pozitën e tretë, që është të ushqyrit e tij me prindit e tij, të cilët do thot mundohen me ushqy me halal, po ka edhe për atyra që ushqejnë me haram. E nëse i vdesin prindërit sa të jetë i vogël, atëherë për të kujdesen njerëz të tjerë të afërmit. Dikush që të jep të haj ushqim, dikush të pije, dikush të avesh mbath, derisa të arrijë fazën e katër ku mo rritet, ai njeri forcohet, bëhet zoti vetvetes, bëhet burr, atëherë ka frikë se po i ndalet risku, ndaj dhe fillon me kalimin e kohës që më bu mashtruar se njerëzit i mashton njerëzit për të përfituar pasurinë, u merr atyre shpeshherë pasurinë në forma të ndryshme. Krejt këtë nga frika se kinse mos po e zhgënjer Allahu azza wajalla dhe po ja ndal rrezikun Allahu na rujt, për të arsye e ka tregë vetëm pejgamberi dhe na ka treguar që prej gjërave shpëtimtare është besimtari, do thotë është el qasdu fil faqri wal ghina, është i motur sikur është në gjendje varfrie, por edhe sikur është në gjendje do thotë i pasur, nga se natyra e njeriu e ka sekë Zotën në surën Fajr, po në vendin Kur'an është thotë nëse Allahu azza wajalla ja zgjeron rrezikun, thot Rabbi ekraman, Allah jam Zoti jam ka ndëruar mua. Por nëse Allahu e sprovon dhe i angushton rrezikun apo rrugët e kërkimit të rrezikut, thot Rabbi ehanan, Allahu jam më ka nënshmuar, më ka poshtruar Zoti na rujt. Andaj besimtari është i kujdesshëm. Në çdo situatë, në çdo gjendje është i matur dhe normalisht e falënderon Allahun azza wajal, mirëpo funja fundit. Kjo dunjo do thot nuk i ka mbetë kërkujt. Do thot, por edhe i varfëri, edhe i pasuri, edhe ai cili ka para shumë milioner, po edhe ai tjetër i cili është varfëri të skajshme, të gjithë kemi me umbështjellë me një çefin, edhe të gjithë do thotë kemi me lënë këtë botë edhe me dalë nga kjo botë, dikush normalisht façebardh, edhe dikush ndryshe, Allahu na rujt. Për këtë arsye, Allahu azza wa jall na ka urdhëruar neve që të jemi të kujdesshëm, të jemi të matur, edhe pejgamberi sa në për hadithet e tij, nga se wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allahu ka thonë që ne ju kemi bërë umet mesatar. Andaj, mos shiko pasurinë e kërkujt, por shiko e vetën tënde. Allahu të ka dhonë iman, të ka dhonë shëndet, dhe kjo sukur se me qenë i pasuri, apo më i pasuri i kësaj bote. Për të asyje ka në hadith vërtet, nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ka shënuar Imam Tirmidhiu në sunën e tij dhe ka saktuar hadithin e Sheikh Albani, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi فكانما حيزت له الدنيا." Thot kush zgjohet i sigurt në veten e tij mëngjes, edhe familjen e tij, zgjohet i gjumit, është i sigurt për veten e tij edhe familjen e tij, i shëndosh në trupin e tij, ka për të ngrënë dhe për të bërë para ditë, ky njeri është sikurse Allahu më i dhon dunjon dhe gjithçka ka atë. Andaj sa njeri zgjohet në mëngjes, mirë po zgjohet duke mos pasur siguri as për veten as familjen e tij, zohet me probleme edhe kështu më radhë, që ka i vynë të njeri pasuria. Ndërsa ku zohet i qetë, i sigur për vetën e familjën e ti, ka që ka më hungrë dhe që ka me pi, kjo person thot për jamë e sëlemë, si ku se Allahu Azza wa Jall mi adhon, do thot dunjon edhe që ka konë të, nga se njeri ju të që ka i duhet pasuria kur s'ka siguri, edhe kur ka frik, nga se siguria edhe ushqimi edhe pia jo në gjirat elementarë dhe kryesur të jetës njerëzit. Për ta syje, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pastaj, do thotë në hadithin e Amr ibn Yasir, wal qasdu fil faqri wal ghina. Pra besimtari duhet me do thotë me bu dua dhe me kriju, me kërku do thotë te Allahu azza xal maturin varfëri dhe në pasuri. Tësa e treta që tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa khashyatullahi fis sirri wal alaniya. Dhe frika ndaj nga Allahu azza xal, pra si kur je në publik, po ashtu kur je në vetmi. Që do thot, besimtari vazhdimisht duhet të friksohet Zotit Xhelalu Ala. Për të asyje, i tha pejgamberi sa më bëdherrit, i të kille hajthu me kund. Pra, të që Allah të azogjel ku dë që je. Andaj, besimtari i friksohet Zotit vetë, si kur është në publik, pra ashtu edhe kur është në vetmi, nga se të vëshmëri është prej sinjaleve që këtë njeri apo këj njeri friksohet Zotit Xhelalu Ala, nga se shpesher nefsi njeriu kur është vet
kur nuk e shohin njerëzit, din me nxit njeriu me bokeç, nga se i tillë është nëfsi, i tillë është krijuar. Për ta syë Allahu ka thënë sura Yusuf, Yusuf falli inna nafsa la amaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Me vërtet, nëfsi është ai i cili e shtin njeriu me bokeç. Po sa ai nëfs që e ka mëshiru Allahu Azza wa Jall, nga se nëfsi epshi edhe presioni i madh i shetanit të vallkuar e bën njeriu që njeriu mos jetë era ai që është real. Do thotë ndyshë të jetë publik, kësë i friksuat Zotit është i devotshëm, mirë po kur vetmohet i shkel argumentet e Allahut Azza wa Jall dhe kufit e tij, për ta syer në hadithin e Thawabit, ka thonë se këta njerëz vitin e gjykimit vijnë, ka thonë pejgamberi selam, me kodat sa të mëdha, do thotë me punë të mira, por Allahu ja bën plukur dhe hi, për shkak se i kanë shkel kufit e Allahut kur kanë qenë vetëm Allahu i ruajt. Për arsye kush arrin këtë begati, e ka arritur diçka që është shumë madhështore. Allahu Azza wa Jall ka lavdruar Kur'anin ata që i friksojnë atij. Shumë vende. Prej tyre ka thënë Allahu në surën Mu'minun nga ajeti 57 deri në 61, inna alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajihatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yas'aluna fil khayrati wa hum laha sabiqun. Ma vërtet ata që i friksojnë Allahu Azza wa Jall, ata të cilët i besojnë argumenteve të Zotit dhe ata që nuk i bojnë Allahu shok dhe kur japin sadaka, zemrat e tyre kanë plot frikë, nga që do të kthehen ditë Allahu Azza wa Jall, të tillët janë duke nxituar drejt mirave të Allahu Azza wa Jall dhe ata do t'i arrijnë të mirat e Zotit prej të parëve. Gjithashtu Zoti xhelalu ala, wa may yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Kush i friksohet Allahut dhe e respekton pejgamberin selam, ja ka frikë Zotit. Kush e respekton Zotin dhe pejgamberin selam dhe i friksohet Zotit xhelalu ala, edhe përmbahet udhëzimeve të Allahut Azza wa Jall, do të jetë prej fitimtarëve të Zotit nëse ditën e gjykimit. Inna alladhina yakhshuna rabbahum bil-ghaybi lahum maghfiratun wa ajrun karim wa ajrun kabir. Ata që i frikson Allahut Azza wa Jall, për ta ka falë dhe shpëlim të madh. O me yattaqilla yaj'al lahu makhraja. Kush i frikson Zotit Allahu i bën rrugëdhale për çdo gjë. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Dhe e furnizon nga nuk e pret. Wa yukaffiru anhu sayyi'atihi. Ja falë gjërat u jodhëm lahu ajra dhe ja shumëfishon shpëlimet. Ai cili i frikson Zotit Jalla wala Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ta syja dhe pejgamberi selam ka thënë hadithin e radhës, sabatun yadhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa rajulun dhakara Allaha khalian fa fadat ayna. Shtat persona Allahu i do difus në hinë e tij, ka ditë ku nuk ka hija posi e sti. Njëri prej tyre është ai njeri ku në vetmi kur e kujton Zotin i rjedhin lotët. Andaj personi që sa herë përmend Zotin e vet, sa herë e kujton Zotin e vet, herë i rjedhin lotët nga mallëngjimi për Allahun Azza wa Jall, herë i rjedhin lotët nga frika ndaj Zotit Jalla wa Ala. Andaj nuk ka lot, do thot, më dashur te Allahu Azza wa Jall se sa loti që del nga frika e Zotit Jalla wa Ala. Ka thon pejgamberi selam, "Laysa shay'un habba ila Allahi Ta'ala min qatratayn, qatratu dumu'in min khashyati Allah wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillahi Ta'ala." Thot pejgamberi selam, hadithin e Tirmidhiut se ka saktuar Sheikh Albani, thot nuk ka për Allahun Azza wa Jall, do thot, më të dashur se sa dy pika loti. Një pikë lotje se ja del nga frika e Zotit Xhelalu Ala dhe një pikë i xhaku i cili derdhet në rrugën e Zotit Xhelalu Ala. Andaj personi që i friksohet Zotit dhe çon për hir të Allahut Azza wa Jall është person do thotë që nuk do ta prek zarmi i xhehenemit dhe është person i cili do të futet në mëshirën e Zotit Xhelalu Ala. Allahu na bof për atyra që i friksohen Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu prej duave që ka bërë pejgamberi selam, es'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada wa Allah, kërkoj të më japësh frikë ndaj teje. Thot, friksohem tyje si kur jam vetëm, vetmi, ashtu edhe kur jam në publik. E mos na boft Allahu për atyre që kur janë publik shtiren se i frikson Zoti Xhelalu Ala, kurse kur janë vetëm, vetëm nëse jepet mundësia dhe bojnë të gjitha gjunaat, ashtu pra qysh ka ardhur në hadithin që se kemë harrat, thot bukvalisht apo shkurtimisht hadithin e Thawbanit radhiyallahu anhu, ku thot pejgamberi selam, la'alla manna aqwaman min ummati yatuna yawm al-qiyamah bi hasanati amthali jibali tihamama fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba manthura. Qala Thawban, ya Rasulullah, sifhum lana thot jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Qala amma innahum ikhwanukum wa min jildikum wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun walakinhum aqwamun idha khalu bi maharimillahi intahakuha. Hadith madhështuar, por edhe trishtuas, Allahu mos e bëj për tyre. Sot pika më sen do të njohë ditë gjykimit disa njerëz nga ummeti jam, të cilët do të vinë me vepra të mira, sevape, sa kodra, ti hamba, do të thotë kodra e madhe, kodër gjigante, do të thotë kodra të cilat
thot janë Arabin, të thot zonës Tihame mes Arabisë Saudite dhe Jemenit, e cila thuhet se lartësia mbijetore e tyre është rreth 1000 metra fillon dhe ka kohë që arrin 3000 metra lartësi mbijetore, pra më ka shumë kam punë mira, po tha pejgamberi selam mirë, po Allahu do të bëjë atyre pluhurë dhe hi. Kur do të jetë këtë hadith thoboni, sahabiu pejgamberi selam tha ja Rasulullah, na i përshkruaj neve kushon këta njerëz, ka punë me ta. Në mënyrë që të mos jemi na prej tyre ana në spedim, në shtana jemi për tyme, për le ta dim kushën ata. Mos kemi radin e cilësi, tha pejgamberi selam, ata janë vëzit tuaj, janë nga lëkura juaj, falen natën, ashtu si falen edhe jo, mirë pa ata e njerëz që kur vjen mundësia, vetmohen, i shkelin ndalesët e Allah të zëllë, i përdozin ato, po bëjnë harame edhe se kanë gajle, apo i shikon Allahu subhanahu wa ta'ala, apo nuk po shikon, pra e kanë qëllim dhe thote që kur jo me njerës publik janë devaqën, por kur vetmohen i shkelin harame të Zotit Gjellewala, Allah në rujt, dhe suhet që kur është përshëllim pra personi që vetmohet, dhe thotë, ose personi që, dhe thotë, ser që i vjen mundësia me bo gjëna, pra, bon gjuna, Allah në rujt. Për të arsye besimtari është ai cili, dhe thotë, është i njëjtë si publik ashtu edhe në vetmi, i friksohet Zotit vet si publik ashtu edhe në vetmi. Hadithi pra ishte me neva borësia madhështore, thelathul munajjiat, tre gjëra janë shpëtuese. E para është el adlu fil ghadabi wal rida, drejtësia kur je i kënaqur dhe kur je i hidhurum, wal qasdu fil faqri wal ghina, matulia në varfëri dhe në pasuri, wa khashyatullahi fi sirri wal alania, dhe frika nga Zoti xhelalu ala si kur je do thot në publik ashtu edhe në vetmi. Allahu na mësof që me gjiku drejt, me fol drejt, me vepru drejt, sikur jemi të kënaqur apo të qetë, sikur jemi të hidhruar. Allahu na mëson me qenë mesatar dhe të matur, si më refri ashtu edhe në pasuri. Allahu na mëson që më ofriksu Zoti xhelalu ala, do thotë njëjtësinë në publik ashtu edhe në vetmi. Zoti të mëshirë, elhamdulillahi rabbil alamin.